Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët nuk e tregojnë, regojnë, zbulojë të receta e lëngut që shëron të gjitha së mundjet. Shumica e mjekëve në rekomandojnë ilacet të ndryshme, por edhe për efekt të marketingut por a e dini se në kohët e lashta njërzit nuk e njih një farmacin dhe jo më në medikamentet. Ju du të pys një porsia bënin ata. Daj edhe në këtë artikul kemi vendosur të të regojmë për mbajtjën e një i laci, i cili është mbajtur sekret, por është provuar që të jetë mjaft efektiv për shëndetin. Merë një disa copa hudra, që në pjesë të më dha ato dhe më pas këto pjesë duhet i hitni brënda një kavanosti pre qelqi. Brënda kavanosti dhe në pjesën sa të mbulojnë hudrat duhet të shtoni alkohol mjekësor. Dhe pas ti ta keni kryer këtë veprim, mbyllën i kavanostin dhe lërën i në një vënd të freskët dhe të erët. Në vëndin e freskë dhe të erë duhet të alini për 10 ditë pa e hapur. Pas ti të kalojnë 10 ditët, hapen i kavanosin dhe masën që është përftuar. Për zdjeni me anë të një luge metalike dhe më pas, në bëllë një sërish dhe futeni në frigorifer. Pas ju mësuat metodën se si t'a bëni juve ju duhet të mësoni, se si duhet t'a përdorni merni një gotë dhe mbusheni me ujtë të pishëm. Nga lëngu me hudrat, që kryuam shtoni 2 3 pika, brënda gotës tuaj të ujtë dhe pjeni. Këtë veprim duhet të bëni, sa po të hap një stytë në mëngjes, në drek para vakti tuaj dhe në darkë parës dhe të bini në gjumë. Shumica prej ush mund të pyesë se përse duhet konsumuar kjo përzirje. Përgjigja është mjaftë e thjeshtë. Ky lëngë shëron, forcon sistemin imunitar dhe rregullon qarkullimin e gjakut, duke forcuar ndjeshëm edhe venat. Ndihmon në kontrollin e nivelit të kolesterolit në trup dhe bën automatikisht balancimin e tij. Në rast virusesh apo periudhash gripale, forcon ndjeshëm sistemin imunitar të trupit të njëriut, përshpejton metabolizmin si edhe ndihmon personat që kanë probleme me asmën, gastritin dhe bronkitin. Si që shikoni, ju do të keni përfitimet të shumëta me vetëm një lëngë të thjeshtë dhe pa kosto. Kura me 12 thelpin hudra, për largimin e peshës të tepërt, Pesha e te për të gjdo organizëm shëqërohet me shtimin e sastisë të indyrës apo dhjamit, sidomos në pjesën e barkut apo në zonën abdominale. Një problem ky nga i cili miliona njërës në botë përfshirë pa dyshime dhe shqipërinë për balin sfida dhe vështirësi të ndryshme shëndetsore. Pa dyshim dhja mosja e tepërt në zonën e barkut kryon një siklet në paracitin e jashtme, por pra e saj në organizëm më shumë se saj si kleqme, është shpesh burimi shumë komplikacioneve shëndetsore. Këtu do t'ju stilim një kur naturale me përbërës të thjesht, të cilët luftojnë pranin dhe rritjen e nivelit të indyrave apo masës të tjamit në zonën abdominale të trupit. Mjafton që të ndiq një hapa si që duhet dhe kjo kur naturale do t'i dhurojë organizmit shëndet të plot, ndërsa në vetëm një javë do të ndihmoj në shkryrin e masës së te për dhjamore në zonën e barkut. Kjo kur ndihmon gjithashtu në mirë funksonimin e sistemi të tretjes, ndërsa mba nën kontrol të plot nivelin e kolesterolit për bërësit janë 12 thelpin të mëdhenjë hudhre, 2 kokra limoni, 1 dhe 1 dyta litër uj, ta përgatisni, qëroni thelpin të hudhrës me kujdes, shtypni se cilin prej thelpinve për mes një qëki që guzhine, pastroni limonat me uj të rrjetëshëm dhe prini në copës të vogla me gjithë lëkurë, Vendosteni uj në një tengjere, shtoni hudrat e shtypura bashk me copat e limonit dhe vendosë dhe në zdjarë të zdjenë për 5-10 minuta. Më pas kulloj një lëngun dhe pjeni. Si ta konsumoni këtë kur, lëngun e përftuar mund të ndani në 3 doza për gjdo dit. Rekomandohet që të pini nga një filgjan qaj me këtë lëngë paras të cilin nga tre vaktet e ngrënjes, kura përdoret për tre ditë reshtë. Ajo ndihmon organizmin për një pastrim rënjësor të tij, duke ndikuar në shkrirjen e yndyrës të tepërt në zonën e barkut. Efektet e kurës ndihen pas një jave, ku ju do të ndiheni më të lehtë. Vaj me hudhra, kura që duhet të keni në shtëpi. Hudhra është përdorur prej shekuish kundër shumë sëmundjeve. Ajo shërben si një antioksidant dhe një shtys të rëndësishme për sistemin imunitar. Si që dim, hudra prodhon një lënd të quajtur alicin e cila të në momentin që hudra pritet ose grihet. Alicina është ajo që mban të gjithë peshën e fuqisë të madhe, pas trues të të hudrës, vaj u lirit ka vlerat të pak undërshtueshme shëndetsore. Disa ekspertë thonë sa i përbën kurën ideale të je gjatsis. Studimet kanë të reguar se konsumi i vaj të ullirit së brëndshmi, por edhe aplikimi në lëkur, ka vlera dhe përfitimet të më dha. Kombinimi këtyre dy përbërzve të rëndësishëm është i famshëm për vlerat shëndetësore që për cilë. Tretja e hudrës në vaj u i ishën fishon vlerat e dy përbërzve një pik nga vaj u lirit ku keni tretur hudrën është shumë i mirë për shie e ushimit, por edhe kunder infekcioneve, rritjes të flokove dhe kunder zbokthit. Një nga mënyrat e ndërthurjes të hudrës, në vaj u liri është në përmjet uthullës, një tjetër përbërës të i rëndëstishëm dhe i pasër në flera. Këtu do të gjeni alternativa të përgatitjes, se kësaj kure të rëndëstishme që nuk duhet të mungoj, Në shtëpin të uaj Metoda e parë bëhet në një enë të mbyllur Mënyra më e mirë për të kombinuar vaj e ullirit Me hudrë në shti bashkoni të dyja në një enë qelqit të mbyllur mirë Në këtë mënyrë do të përfitoni një lëng ideal për aplikime në lëkur Por nëse vaj në fjalë dëshironi që ta konsumoni Atëherë, hudrat e grira duen tharë në djel për 3 dhe në 4 ditë për të hequr që do lagështie. Më pas, hudrat mund të shtohen të gvaj u lirit duke u stiguruar që e në dhe duar të aja të thjen të thata. Për bërësit janë një filxan qaj me vaj u liri, një dhe në dy thelpi, hudra të plotat të qëruarat të grira, Pas qërimit, grini hudrat hol dhe vendosteni në një enë qelqi. Idhni sti për tyre, vajnë e ulliri dhe përzdjeni së bashku. Mbyllën i ka paku forë dhe ka vanozin, lërën në dritare ose parmak për 3 dhe në 4 ditë. Gjatë këti harë ku kohor, blerat e hudrës dhe vajt u lirit, dërthurën plotës tishtë për të përfituar përfitime maksimale pas të jeki një hequr ka din tuaj, kulloj një vajnë dhe largoni të gjitha hudrat. Vajnë në mbledhur, ruaj në frigorifer në një enë qelë të mbyllur mirë. Në këtë stasi hudrash, ju dhe vaj që do të prodhoni, do të jetë një lëngë të cilin mund të përdorni deri në dy muaj. Mirë po paras të të prodhoni këtore cetat të mjekstis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!